Para klasa politike Shqipëri duhet largohet të tëra. Klasa 32 vjeçare dhe për këtë bithire popull shqiptar që të tre këtot mos të shkoj të votoj ma. Boll, 32 vjet ne duam politikan të rinj. Djem vajza të reja, të shkolluara jashtë e brenda dhe duhet me patjetër sepse me këto nuk shkohet asnjëkund. Po këto thonë rinia s'di, rinia s'merr vesh, rinia s'di, rinia di shumë se rinia ka qenë rinia jone që gjithan emigracion, ka qenë jashtë, është e vujtur, nuk është dhe me 32 vjet të mbash të njëjtit njerëz në pushtet, nuk ka për të bërë asnjë progres Shqipëria. Ma, sepse ne e pam progresin, shkatruan gjithë ekonominë që u krijua 45 vjet, vollën gjithë Shqipërinë dhe nuk ka më. Kjo është ajo. Edhe larguan sa e larguan, larguan me miliona, me 1 milion njerëz nga Shqipëria. Atëherë nuk mund të ecet me klasë politike. Ne duhet në radhë pa Shqipëria ka emergjente, dalin një klasë tre politike. Pa u rregulluar Shqipëria me një klasë tre politike, edhe këto votuesi duhet ta dhënë mirë në mendje, nuk mund të ketë as progres ekonomik, as mirëqenie, as forcim të faktorit shqiptar rajon. Pse? Nga Shqipëria fillon forcimi i rajonit. Pse? Sepse në momentin që ti si mam nuk je në rregull, ke probleme, qoftë ekonomike, ti kën popullësia, emigracion etj etj, si do ti mbledhësh ti ata të tjerët po janë si Kosovën, bashka po zihen këto të treja, janë bashka po zihen si këto të treja. Këto duhet sigur zihen gjithë ditën. Jo, nuk zihen, bëj teatr. Këtë ti je shumë i sigurt, po ta them unë, se nëse këto do të ishin, do ta shifshe se çfarë opozita do kishin në Shqipëri. Shqipëri nuk ka opozit, sepse opozita dhe opozita, opozita në Shqipëri janë të dyja bashkë. Thjesht bëjnë teatr me